Masakra një ditë më parë në lagjen Çole të Vlorës e ka zanafillën në një sherr të nisur në të gdhirë të së martës, në një kazino pranë portit të qytetit bregdetar. Ndërsa në orën 14 të së martës, konflikti mes grupeve të rinjve u kthye në një farues të vërtet, ku si pasojë përplasjes armatosur në një lokal, mbetën të vrarë 3 të rinj e u plagos një i katërt. A një report ka zbardhur fotot e të rinjve të përfshirë në konflikt. Policia e Vlorës zbardhi këtë të mërkur të gjithë dinamikën e plotë ngjarjes duke u shprehur se Xhulian Lutaj, i ndodhur në kazino në orën 4 të ditës së martë, së bashku me Albi Limajn, është konfliktuar me Akil Hasanaj dhe Ardi Velaj në momentin kur Limaj kishte dalë për të blerë cigare. Hasanaj dhe Velaj të ndodhur në kazino të armatosur kanë rrahur dhe ofenduar 21 vjeçarin Lutaj. Ky konflikt u mësua nga Albi Limaj, i cili më pas ka njoftuar shokun e tij, Aleksandër Llanaj, i cili kishte njohje edhe me Akil Hasanajn e Ardi Velajn, të cilët i ka telefonuar që të sqaroheshin. Në orën 14, Akil Hasanaj dhe Ardi Velaj ndodheshin duke pirë kafe në lokalin Ador në lagjen 24 Maji, ku ishin të armatosur. Për të sqaruar për sherrin e kazinos, janë nisur Aleksandër Llanaj, Albi Limaj, Ani Begaj dhe Bertil Alliaj, i cili drejtonte dhe automjetin tip BMW X5 me targa AA323AO. Pasi afrohen në lokalin ku ndodhi ngjarja, nga makina kanë zbritur vetëm Albi Limaj, Aleksandër Llanaj dhe Ani Begaj, të cilët u afrohen në tavolinën ku ndodhi Hasanaj dhe Velaj. Por brenda pak minutave, mes tyre ka filluar shkëmbimi i zjarrit me armë, ku mbetën të vrarë Akil Hasanaj, Ardi Velaj dhe Albi Limaj, e u plagos rënda Aleksandër Llanaj, i cili ndodhet nën kujdesin e mjekve në spitalin e Vlorës. Për zbardhjen e kësaj ngjarje, policia e Vlorës ka ushtruar kontrollin në 9 banesa, 14 automjete dhe janë angazhuar rreth 50 forca policie.